E para, për të mësuar dorë. E dyta, Stanca, do i faqe nga lufta italo-greke. Po ku e di, ku i di aja? E po grisë më njerën tani se do i klo valentit edhe, ose i gjuaj t'ja së të rrahu, nuk qëhet më kapiteni skuadrës të klasës. Po, vërtet, nga fa më shushe aqë për nesë të blemi fletore, nga të me patrore, një lapsh, një gom, një vizore, edhe një... Sot dit nga një, nuk i blejmë do të gjitha. Lenti? Ha? Që shkjo e? Ku shkoj kultura? Femi u bëra. Qepe me qepe. Miko! A, mos ja fut kot. Pse si e ndrua, kështu do luash? Mas më duaj që s'do luash prap tani. Nuk lua ajo! Ka që më shtia s'u ta kuptuar. Ora, mos më daj si me më nëmë, më fuaj. Jo, jo, falendej. Falendej. Qa shumë kjo falendej? Kalli, ma shumë, kalli me nga. O, e la dhe kili, e la. Oqi. Dulja, që të jetë në bëjnë? Që të jetë? Tani... Dulja! E la në zi. O, po, edhe me mejtë, merën me shumë. Vekëm juve, së marrë, shodë. Kalli me nga, ndra mu. Kalli me nga, mëra mu. Sa e ta është ka morë, vëjtajnë! Jo, më bëtë fjallë nga për emigrim shok. E provova një herë dhe nuk jo atlej. Ore dhe në bëndi ka të qita mundësi. Po i këm të qitë pasaj, që fa e ati të regulohet? Po më dukesh. Po të fa e ka që një universitet vizër amë një veqon. Sa një milion universitet e ka në përgazit? Po e vërtet, unë vinë nga shkolla e lartë në Nermaja Gateway. A, po!